Alba Skela Construction, kompania më prestigjose në fushën e shërbimit me skela. Me mbi 200.000 metra katror skeleri, Alba Skela kalon kufit shqiptar duke ofruar shërbime të shpejta dhe cilësore në Kosovë dhe Maqedoni. Punonjësit e specializuar, siguria e padiskutueshme dhe cilësia maksimale ka bërë që Alba Skela të fitoj markën tregtare në Shqipëri. Alba Skela, mbështetemi fort në tokë dhe ngrihemi të sigurt drejt horizontit.